Sektori i punëve të brendshme në Tetov me intensitet dhe dinamik të pashuar vazhdon me masa dhe aktivitete të vazhdueshme për siguri më të madhe në komunikacion në rrugët e rajonit të Tetov Gostivar. Kështu që mbrëm nga ora 22 deri në orën 4 të mëngjesit ka realizuar një tjetër aksion kontrollues ndaj shoferëve, nëse dhe sa prej tyre drejtojnë automjetet në ndikimin e alkoolit. Gjatë kontrollit janë zbuluar dhe sankcionuar gjithsej 18 drejtues mjetesh, të cilët drejtonin mjetet në efektin e alkoolit, nga të cilët tek numri më i madh është matur deri në 1 promil alkohol në organizëm dhe 2 deri në 2 promil alkohol. Të gjithë shoferët shkelës me njëherë janë përjashtuar nga komunikacioni, kurse 13 prej tyre ju konfiskua patentë shoferi përkohësisht dhe kundër tyre janë përpiluar parashtresa përkatëse me gjoba, të cilat për këtë lloj kundërvajtje sipas ligjit për siguri të komunikacionit rrugor variojnë nga 225 deri në 375 euro në kundërvlerë të denarit. Gjatë kontrollit janë sankcionuar dhe 29 lloje të tjera të kundërvajtjeve në komunikacion, njofton policia e Tetovës. Sektori për punë të brendshme Tetov edhe njëherë apelon tek shoferët që të mos ulen në timon në ndikimin e alkoolit, sepse alkoholi u zvoglon aftësinë për të drejtuar automjetet normalisht dhe në mënyrë të sigurt, kështu që rrezikojnë sigurinë e tyre dhe të përdoruesve të tjerë të rrugës. SPB Tetov u bën thirrje dhe rikujton drejtuesit e mjeteve që të kenë me vete pajisje dimrore, por dhe shpejtësinë e tyre ta përshtasin sipas kushteve të rrugës, sidomos nëse udhtojnë në drejtim të kodrës së diellit, strazhës dhe Mavrovës. Në këtë mënyrë, drejtuesit e mjeteve do të kontribuojnë për më shumë rend dhe siguri në trafik në zonë dhe për të reduktuar aksidentet në komunikacion me pasoja më të rënda.